Zoti Gramminger, ju tha se kryesimi ose BE-s nuk është një përpjekje e vogël dhe do të ndihmojë në përmirësimin e profilit politik të Shqipërisë. Por ndërsa ne i përgatitemi për të marrë këtë kryesim, politika në Shqipëri është përfshirë në një krizë të thellë, e cila duket se nuk ka zgjidhje për momentin. A do të tentohet që të shërshohet kjo krizë politike përpara se Shqipëria të marrë presidencën e radhës dhe a do të afektonte këtë profil të mirë politik të Shqipërisë nëse do të vijohej kjo krizë dhe në vazhdim pas marrjes së presidencës? Ndërkohë, në të njëjtën linjë pyeta për ministrin Cakaj, zoti Cakaj, deri në çfarë është e gatshme të bëjë lëshime majoranca në emër të zgjidhjes së ngërçit politik që të kemi një përfaqësim më të mirë dhe një kryesim më të mirë të OSBE-s vitin e ardhshëm. Faleminderit. You want me to start? Okay. Të filloj unë? Mirë, në rregull. Së pari, faleminderit për pyetjen. Neve pa diskutim që ndjekim nga afër zhvillimet politike në Shqipëri dhe shpresojmë që ngërçi aktual politik do të tejkalohet, do të kapërcehet së shpejti. Unë besoj që zgjedhja duhet të gjendet brenda për brenda, por ndërkohë, ajo çfarë bëjmë ne si platformë për dialog gjithëpërfshirës është që ne pa diskutim inkurajojmë dialogun. Ne inkurajojmë kërkimin e përbashkët të zgjidhjes së problemeve që ekzistojnë në vend. Në mënyrë që Shqipëria të bëjë përparimet më të eshme, është e nevojshme që gjithë aktorët politik të angazhohen për funksionimin e plotë dhe të shëndetshëm të institucioneve demokratike dhe të proceseve demokratike të këtij vendi. Pjesëmarrja në institucionet demokratike është rruga e vetme legjitime për të pasur fuqi dhe influencë politike. Dhe dialogu të cilit i referoni ju duhet që të realizohet duke respektuar plotësisht kushtetutën dhe duke respektuar po ashtu edhe plotësisht institucionet legjitime. Më lejoni t'ju siguroj se OSBE-ja është e gatshme për të ofruar mbështetje, por qartësisht asnjë zgjidhje nuk mund të jetë e qëndrueshme dhe e qëndrueshme në qoftë se nuk përfshihen të gjithë aktorët e ndryshëm politik në gjetjen e zgjidhjes. Faleminderit. Në para besueshmëria e Shqipërisë për të udhëhequr organizatën është dëshmuar me veprimet e qeverisë në masat përgatitore për ta marrur drejtimin e organizatës. Shqipëria për këta 6 muaj ka bërë një progres që pa kush e ka menduar në fillim. Qoftë në dimensionin organizativ-administrativ, nga kompletimi i misionit, themelimi i task force-s dhe puna që po bëjmë për kryesimin e grupit të Mediteranit dhe organizimin e konferencës së grupit të Mediteranit në tetor, dhe qoftë nga dimensioni politik, ku ne kemi prezentuar prioritetet dhe jemi duke punuar intensivisht në formësimin përfundimtar të tyre. Në këtë kuptim, nuk ka asnjë pikpyetje e Shqipërisë për ta drejtuar organizatën. Sa i përket çështjes së brendshme, besoj tash ua konfirmoi edhe sekretari se të vetmet institucione legjitime të Shqipërisë janë institucionet ekzistuese. Dhe çfarë do dialogu politik midis gjithë partive politike apo aktorëve të ndryshëm në Shqipëri duhet të zë fill në respektim të plot të institucioneve ekzistuese. Ne mbesim të hapur për dialog dhe po ashtu jemi të gatshëm të fillojmë me njëherë punën me të gjitha partitë politike në Shqipëri, qoftë ato që tashmë kanë braktisur rrugën e angazhimit demokratik dhe parlamentar, qoftë ato që janë brenda në parlament, për të negociuar mbi reformën elektorale në përputhje me rekomandimet e OSBE-s dhe ODIR-it. Oferta jonë është e qartë që ne duhet të përbashkojmë përpjekjet për reformën elektorale në përputhje me standardet e organizatës që do drejtojmë në ardhshëm. Por kjo nuk në kupton
kompromis as me kalendaret kushtetuese, as me legitimitetin e institucioneve aktuale të Shqipërisë. Faleminderit.